30 objekte kulturore janë listuar nga Drejtoria Rajonale e Kulturës që t'i nënshtrohen në rekonstruksionit në vitin 2019. Lajmin e konfirmon drejtoresha e DRKK Majlinda Laçaj, e cila thot se fokusi nuk janë vetëm ndërhyrjet, por edhe edukimi të rinjve për trashëgimin kulturore. Në fakt, projekti është hartuar, jo vetëm për në mesit, por edhe për kalanë e Shkodrës. Shpresoj, ne sot kemi dërguar projektin për miratim në Ministrinë e Kulturës, shpresoj që të kemi një lajm pozitiv për sa i përket ndriçimit të kalasë së Shkodrës, i cili në rast miratimi besoj se do të jetë çështje javësh kur kalaja të ndriçohet përsëri. Teksa kalaja e Drishtit ka marrë dritën një shile për ndriçimin e saj, Laçaj thosë se pritet që Ministria e Kulturës të miratojë edhe projektin për kalanë Rozafa. Kemi pasur goxha ndërhyrje restauruese në objektet e trashëgimisë kulturore, duke përfshirë kala, banesa, ura, qoftë në aspektin e restaurimit të konsolidimit, por edhe të mirëmbajtjes nga bimësia. Ndërsa për vitin që vjen, në fakt kemi menduar përveç aspektit të trashëgimisë, kemi planifikuar që të jemi më të përfshirë edhe përsa e përket programeve të edukimit. Po të ndalimi tek planifikimi ynë për objektet e kulturës, kemi menduar dhe kemi planifikuar që vitin që vjen të bëhet ndërhyrje konsoliduese dhe restaurime në 30 objekte. Ndonëse nuk dha detaje mbi projekte që pritën të restauron, Laçaj tha se viti arshëm do t'jeti sukseshëm për trashëgimin kulturore. Në Shkodër ka një sër objektesh të cilat ka nevoj për ndërhyrje emergjente, pasi në të kundërt rrezikojnë shëmbjen.